Më një gusht, tatimet do të zbresin në terren për të kontrolluar biznesin për funksionimin e kasave fiskale dhe lëshimin e kuponit tatimor, kryesisht në zona turistike. Ka qenë ministri financave Arben Ahmetaj që prezantoi fillimin e fushatës sensibilizuese për kuponin tatimor në prani të drejtoreshës së përgjithshme të tatimeve Brisida Shehaj dhe zëvendës ministres Irena Beqiraj. Kreu i financave ka qenë i kujdesshëm, teksa përsëriti disa herë se fushata nuk do të jetë represive, por do të synohet bashkëpunimi me biznesin. Në datën 1 gusht, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, e ndihmuar edhe nga njësitë të tjera të drejtuara nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, do të rinis një fushat ndërgjegjësimi dhe një aksion anti-informalitet e fokusuar te kuponi tatimor. Nuk është objektivi jon të vendosim gjoba, objektivi jon është të ndihmojmë tatim paguesit të zbatojë detyrimin ligjor. Gjoba është e fundit. Kryefinancieri Ahmetaj evidentoi problemin e kasave që nuk funksionojnë, sipas tij, më shumë se sa një problem teknik është evazion. E thënë ndryshe, biznesi e ka bler kasën, por nuk e vë në punë për të shmangur identifikimin e xhiros ditore që realizon. Numri i kasave mos transmetuese është akoma shumë i madh. Që do thotë që ne do duhet të bëjmë një punë jashtëzakonisht shumë të madhe në terren për të verifikuar arsyet pse këto kasa nuk transmetojnë dhe a është një situatë evazioni, një thyerje ligji apo është një situatë teknike e një lloji tjetër. Unë jam i bindur që është më shumë e para se sa e dyta, që do të thotë që ne në terren kemi domosdoshmëri për të intensifikuar punën tonë. Ministri i Financave ka bërë të ditur gjithashtu se drafti që lehtëson procedurat për biznesin pritet të dërgohet në qeveri javën e ardhshme, por miratimi nga Parlamenti do të mbetet për në shtator me sesionin e ri, së bashku me rishikimet që do t'i bëhen buxhetit të këtij viti.